Amundjen edhe Fadil Hoxha, edhe Shaban Pulluza, patriot, ose hero, ma mirë më të themi. Pra, pikpizmi të sashëm, ose amune me dhoni përgjigje të shkurt po, për këtë pyetje. Në fakt, jo mujnë apo duhemi për shkak deduksionit, detyruemi me dhonë përgjigje të shkurt, nuk mund t'jen të dytë patriot, për shkak se këto kanë qenë fund të luftës dytë botërore, pra 45-ën kanë qenë palë ndër luftuës, drejt për drejt atër thorazi. Pra ndaj nuk njona, nëse njëni është hero, atëherë përjashtuhet deduktivisht me automatizëm që edhe pala tjetër tjetë hero, pavarësisht që mund këtë ndodhë pas kësaj. Kështu që përgjigja besoj që na e diktan deduksioni, absolutisht nuk mund të jenë që të dy figura patriotike qysh disa po mundohen me i shqit, ose me i balancu, ose me i njëjtësu, ose me i barazu figurën e Fadil Hoxhës edhe të Shaban Pulluzhës. Okay. Dhe si me honë, kjo është fatkeci, në fakti lufta dytë botërore, si me thonë, edhe rasti i Fadil Hoxhës edhe i Shaban Pulluzhës, por edhe gjithë ngjarjeve që e kanë përcjellë luftën e dytë botërore në trejvat shqiptarë në përgjithësi në Kosovë në veçanti, si me honë vishë për tregën, është dëshmi, është shembull ekzemplar i fatkeqësisë përhershme shqiptare që asnjëherë në momente të rëndësishme historike, ku janë edhe rreziqet e mëdha, po edhe mundësitë për të bërë ndryshime po ashtu të mëdha, nuk kemi pasur domethënë njerëz që kanë mujtë me arritë deri te një konsenzus, unifikimi qëndrimeve, të një vizioni të qartë për me i shfrytëzu rrethonat për hir të interesit paras gjithash nacional, do më hëmë përshkak se Shqipëria edhe deri në luftën e dytë botërore e deri më tani vazhdan të mbetet projekti pa përfunduar. Lufta dytë botërore si më anë është përfaq këtë mas miri. Në një në nëni kemi komunistët e Shqipëris që ishin të vërbuar nga ideologjia komuniste. Në anën tjetër në Kosovë... Nga udhëheqja komuniste jugoslave, pra që ishin... Po, fillimisht po besaj edhe për arsye ideologjike. Në anën tjetër në Kosovë, do më anë në udhëheqsin kryesore, kishim një, si me honë, një kalama që nuk ishte as ofër të 30 vjetave, edhe besaj që do diskutojmë gjatë emisionit, me ndojë shumë rëndësishme kë fakt. Për kënë gjeni fjallë? Për Fadil Hoxhën. Në më hanë, sepse Fadil Hoxha gjatë luftës dytë botërore ka qenë në më hanë dikon 23 dhe 29 vjeqarë. Ja, 30. Jo, dhe në përfundim luftës, do më hanë basë ditë lindjes, delë të jatë 23 dhe 29 vjeqarë. Aqë nga mbuje ka qenë edhe ashtë thashe. Po dhe nuk është... 23 dhe 29 vjeqarë. Dhe pa përvoj në luftë, i cili kështë mbri shkallët e pushtetit ushtarak aqë shpejt, pra pa pasur përvoj në luftë. E këto e kështë e bo normalisht për shkak cilësive të ti që ishte shumë ambicioz, karjerist edhe oportunist. E më në besoj që kjo është arsua pse edhe komunistët e Shqipëris, edhe komunistët Jugoslav e këshin gjithë personin ideal për të vendos në kryet në Kosovë në atë kohë, njërë që pastaj të mund të apërdorin e kesh përdorin si që dhe kanë ndodhë. Po normalisht kjo nuk është as justifikim, as shfajsim për dëbomat e Fadil Hoxhës, as gjatë luftës së dytë botërore, as pas luftës së dytë botërore, sepse Fadil Hoxha nuk përfundon me vrasjen e Shaban Pulluzhës. Kështë e për Shaban Pulluzhën, si më hanë besoj që kemi pas ku me diskutu, po edhe kështë prapë, si më hanë, që ajo na përplas për ftyra këtë fatkecin tonë të përhershme, që si bëhat që në rrethona tila, një plak 7-4-5 vjeqarë, pa shkollim formal, sigurisht me shkollë të madhe prej jetës që për luftës parë botërore, dhe i të lufta dytë botërore, del të jetë i vetëmi përsën që din të pozicionohet në momentin e duhur të historisë. Kjo është apërëtisht, do më hëndë, tregon shumë për neve si kanë.